45 vite ka qenë në shërbim të formimit të brezave si arsimtar, ndërsa sot është kthyer në bujk. Palpali nga Troshani Lezhës i është përkushtuar punës edhe pas daljes në pension. Te dy lëm tokë i ka shfrytëzuar të gjitha, duke krijuar një sipërmarrje të vogël dhe të gjitha punët i bën thuajse vetë. 2016 ndolën në pension. Dhe me që toka ishte, gjithsesi duhej fund punë. Me kultura bujësore nuk e pash të arsyeshme. Dhe mendova që shega do ishte diçka më produktive. Dhe arrita që ta mjell me sheg, dhe është viti i 5 ky që e kam mjell 8 dylem. 4 orë në ditë ja kushtojnë buqësis, ndërsa si pas 70 vjeçarit, ky sektor ka një lidhje me arsimin në të cilin ka shërbyer për shumë vite. Nuk ka shkret pa lidhje, sepse të merresh me diçka që rritet, ne jemi marrë me fëmijët. Dhe edhe një herë po ta filloja atë zanat, nuk do kumë rështaja. Kam një knesi, nuk jam lodhë asë një herë asë me ta. Po edhe bima do në përkujdesje, dhe atë më ndohëm tja japë. Bujësia ka edhe fushata, po zakonisht 4 orë, 2 para dite, 2 mas dite, punë të leta edhe 8 orë, krasidja për shemë, është senien, e baj edhe 8 orë. Që në vitin e 3 të mbjellat kanë dalë në prodhim, ndërsa tregun e 4 garantuar. Po vitin e 3 arrita me marrë 6 kintal. Vitin që shkoj, 10. Të një qohim, e ka vitin me prodhu. Ke gjithë treg? Treg, deri këtu, po, është mrizizanave. Dhe janë këto lokale tjera.